Me ofrimin e stinës së verës, të gjithve na shkon mendja për plazhin aq shumë të dëshiruar. E ndërsa masat nisen të merren nga të gjithë operatorët dhe gjithë institucionet që lidhen me turizmin, nga puna ka nisur dhe komuniteti Rom, që merret me prodhimin e çadrave. Në Durrës, qytetin që pritet të presë një numër të madh vizitorësh, artizanët e çadrave i janë të ardhur nga Bilishti i Korçës. Ata kanë nisur nga puna për prodhimin e çadrave dhe shezlonëve, të cilët blihen nga resortet turistike dhe pronarët e njësive që menaxhojnë plazhet jo publike. Dhe pse mbështetja nga ana e shtetit për ta mungon, ata thonë se çdo ditë më tepër po bëhet e vështirë puna e tyre. Fatkeqësisht jo. E mira ishte që këtu tek ne duhet na vizitojnë njerëz. Sidomos Ministria e Kulturës që ne na përfaqëson. Se këto janë gjerë artistike që edhe ajo duhet i përfaqësoj shumë. Që ne edhe ne të kemi mundësi t'i kalojmë ose a shtetit ose se brenda për brenda Shqipëris i japëm. Ky është problemi në nësë. Ne kemi nevojë nga Ministria e Shkollimit mundësisht të vit në i marë fëmijët e vegjërt në i qojë në shkollë. Kaq kërkonja unë faktën. Të na apu një vend në përvendet tona që të punojmë të anë bukë fëmijët e vejnë në përshkolla, grijemi ga Bilishti Korçës, vim në Durrës që punojmë, i presim këto baro vishtat, kalamat, qepim çadrat, bajmë bukurime për plazhet, edhe anë bukë fëmijët edhe vendet i mbajmë me qira. Por si pas i artizanve korçar, këtë vit më shumë se çdo vit tjetër ata po përballen me mungesë punonjësish, dhe të gjitha punët i bëjnë brenda antarëve të familjes së tyre. Jo, punëtorët faktike edhe kanë një kurja shtetit. Ne detyrohemi që të marrim njerëzit tanë nga fare fisi, si për shembull dhëndurët, motrat tona, tezet, edhe rinia. Me ofrimin e muajt mars, ata kanë nisur nga puna dhe pse jeta e tyre çdo vit duke lëvizur nga Durrësit dhe Korça është jo pak e vështirë. Kur ka turista që vin nga jashtë ose daca dhe shqiptar, kur mbushen plazhet, vin pronarët lënë porosit. Materiali i çadrave përgatitet në kohën e shkuar, do të thënë nga muaj shkurt, janar, edhe nga dhjetori. Edhe ndërkohë që nga sezoni i verës, pastaj këto materiale na futen neve në punë që thurim çadrat. Këto çadra punojnë me material dekorativ i themi neve. Janë kallama, barna, të egra, të cilat nuk futen në punë për pronarët e tokave që i kanë, vetëm neve na futen në punë që prodhojmë çadrat. Pas janë materiale dekorative, edhe punojnë vetëm për çadra, për rogos, për tenda, që bëjmë hijet. Që nga fillimi i marsit, rrim deri nga fundi i qershorit, që mbarohet sezoni i çadrave, i plazhit. Atëre hikim prap në vendit ton. Ham bukën këtu, hikim ande, vuajmë prap, rrim këte, për vit këta avaskemi. Te për të lidhur me artizanin që e kanë të trashguar, artizanët shprehen se çadrat e tyre janë më cilësore dhe rezistente. Në krahasim me çadrat e dokut, çadrat tona artizanale janë diçka më pozitive, pasi edhe kur prishen mbas 6 vjetëve, mbas 10 vjetëve, me gjysmën e çmimit bën gjën e treja, u kalon gjën e materialit. Do të thënë nuk është një çadër që po u prish e merr dhe hes. Ajo punohet përsëri. Me shpresën se puna për këtë sezon do të siguroj të ardhrat e jetesës dhe për pjesën tjetër të vitit, artizanët janë përfshirë totalisht në punën e tyre. Ata kanë siguruar bazat materiale dhe tani po shtojnë forca drejt prodhimit të çadrave dhe shezlonëve, pasi kërkesat sipas tyre kanë nisur të vinë.